Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar teleshikues, mirë se takohemi përsëri në emisionin e radhës Shkëndija e Udhëzimit, emision kjo që realizohet nga miftinia e Bashkisë Fetare Islame në Gostivar në bashkëpunim të ngushtë me televizionin Globi. Sot ne kemi nderin që për mysafir ta kemi Hafizin e nderuar Efzal Efendi Sinanin, me të cilin do të flasim rreth udhëzimit në kohën moderne. I nderuar Hafiz, mirë se erdhët në emisionin tonë. Mirë se jeta, i nderuar Efzal Efendi, faleminderit. Si fillim na tregoni pak kuptimin e këtyre dy elementeve rreth temës suaj. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Sayyidina Muhammad, Khatamil Anbiya'i wal Mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Falënderimet, lëvdimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplot, salat, salam dhe përshëndetjet më të sinqerta, ja që Muhammed Mustafa, të dërguarit të fundit të krijuesit absolut, mëshirës së dhën dhurat për njerëzimin, familjes së tij fisnike, shokëve të tij besnik dhe gjithë atyre që ndjekin këtë udhë deri ditën e premtimit. Unë fillimisht, efendi i dashur, dua që t'ju përqësoj juve për këtë nismë kaq të bekuar, kaq të madhe, kaq të nevojshme për këtë Ramazan për të gjithë besimtarët e nën qiellit ton, por jo vetëm. Dua gjithashtu që të falenderoj edhe muftininë e Bashkisë Fetare Islame për aktivitetin e marr, gjithashtu pa haruar edhe televizionin Globi, që vazhdimisht ditë përkrah këto nisma të mira dhe ditë të jetë një promotor i mirë i vlerave në këtë shekull të trazuar. Do kisha dashur gjithashtu që të dashurve shikues t'ua uroj Ramazanin dhe të lutem që Zoti t'ua pranoj agjerimin dhe gjitha adhurimet tjera. Sa i përket temës që kemi zgjedhur të trajtojmë, është një temë mjaft aktuale dhe është një temë që vazhdimisht shtrohet në rrethet dhe qartjet shkencore. Sot e dim se me të madhe ka ndikim në botë filozofia materialiste. Pra sot është ideologji udhëheqëse në botë kapitalizmi, një sistem që e vë materjen në qendër të gjithçkaje. Dhe dim se udhëzimi është një aspekt shpirtëror i jetesës. Udhëzimi është një diçka e brendshme, një diçka që nuk preket, është totalisht e kundërta e materjes. Pra si do të mund që të bashkëveprojnë në këtë kohë, në botën tonë, në kohën moderne, ku materializmi ka arritur kulmin, si do të mund të bashkëjetoj me anën shpirtërore kur dyhet se janë dy segmente totalisht të kundërta, bile janë edhe dy drejtëza paralele që asnjëherë nuk bashkohen me njëra tjetrën. Bile, dietarët tonë kanë thënë se ata çdo herë zhvillohen në proporcion të kundërt. Gjë kjo që do të thotë se sa herë që forcohet aspekti material të njeriu, bie aspekti shpirtëror. Edhe kundërta, sa herë që do të shohësh se ngritet aspekti shpirtëror, do të hasim një rënje në aspektin material, në natyrën njerëzore. Megjithatë, për të arritur zgjidhjen e kësaj problematike, ne duhet që të ndalemi dhe të shkojmë ka dietarët, të drejtohemi ka dietarët. Dhe nëse shohim dietarët që janë të fokusuar në shkencat islame, ashtu si nga fillimi që ka filluar ky trend, që nga fillimi i shekullit 20 po vazhdon edhe sot e kësaj dite, fatkeqësisht do të gjesh një ndarje të dy ekstremeve të dietarëve. Pra, ekstremi i parë janë ata që në fillim të shekullit 20 janë quajtur në Sirinë atëhershme, janë quajtur shujuh, njerëz të profesionalizuar që e njohin shumë mirë fen, mirë po nuk i njohin shkencat tjera, dhe nga ana tjetër do të gjesh njerëz të cilët në atë kohë janë quajtur efendiler, që i kanë njohur shumë mirë shkencat tjera, por nuk i kanë njohur as pak shkencat fetare. Ky trend vazhdon edhe sot, por sot fatkeqësisht me të madhe kanë filluar të shfaqen shembuj që mundohen ta gjejnë mesin në mes këtyre dyjave, që mundohen të njohin mirë aspektin fetar, por gjithashtu t'i japin një fuqizim edhe aspektit shkencor dhe të ndërlidhin këto të dyja, po do gjesh edhe nga rafshi shkencor mjaft shkencëtar musliman, të cilët punojnë shumë dhe marrin një huri edhe për Islamin. Dhe kur bashkohen këto dyja, del një kolorit mjaft i bukur i udhëzimit. Po ja që do shohësh që ata që e mohojnë dhe vazhdojnë të jenë në ekstreme, do të shohësh që i mohojnë të gjitha argumentet e ekzistimit të një qenie supreme e cila duhet të na uzojë njerëz, të na uzojë neve. Do të gjesh dietar nga ai grupi i efendilerëve që janë dietar të mëdhenj, dietar të shquar, që i kanë dhënë njerëzimit një punë shumë të madhe. Mirë po ja që në aspektin e udhëzimit ata kanë çaluar. Dhe do të gjesh të tillë të cilët e mohojnë ekzistencën e një fuqie supreme dhe çfarë do të thonë? Do të thonë se e gjitha kjo që shohim ne ka ardhur në ekzistencë aksidentalisht. Këtu dua të ndërhja, mund të na tregoni një argument se universi nuk është krijuar rastësisht? Po, padyshim, ajo që
tani më bie ndërmend, për shembull, një argument mjaft logjik i përdorur shumë nga dietarët tonë, që është mjaft i thjeshtë, është argumenti i një instrumenti që punon në mënyrë të përkryer. Për shembull, nëse ndalemi të analizojmë orët që i mbajmë me vete, kanë gjithë ato pjesë të vogla në vetvete, të gjitha funksionojnë, janë të sinkronizuara në një formë aq perfekte saqë e mahnisin njeriu. Nëse do i parashtrohet dikujt një pyetje shumë e thjeshtë, dhe do i themi këtë orë perfekte që e mban në duar, që e mban në shtëpi, nga ato që shkon, a do kishe pranuar të thotë dikush se ka ardhur në ekzistencë aksidentalisht, po, se ka ardhur vetë? E natyrshme do të jetë përgjigja logjike se jo, po ka argumente edhe më të fuqishme shkencore si argumenti i probabilitetit, që do të thotë se ne nëse i vendosim në një kuti të madhe, katër topa të bardhë dhe një top të kuq, sa do të jenë shanset për ta nxjerrë këtë topin e kuq? Do të jenë 1 në 5. Nëse i bëjmë 9 topa të bardhë dhe një top të kuq, sa do të jenë shanset? Do të jenë 1 në 10. Nëse i bëjmë 99 topa të bardhë dhe e bëjmë 1 të kuq, sa do të jenë shanset? Do të jenë 1 në 100. Po nëse vëmë numër të palimituar të topave të bardhë dhe një top të kuq, sa do të jetë shansa? Do të jetë e palimituar, që është logjikisht një diçka e papranuar. Pra gjithë këto planetet, si atë funksionojnë, janë të sinkronizuara aq bukur, funksionojnë në orbitat e tyre me përpikshmërinë më të madhe. A është e logjikshme që një probabilitet i palimituar të jetë shkaktari një aksidenti të tillë që do të krijonte këtë perfekcion? Nga kaosi do të dilte një perfekcion, pa dyshim që jo. Në vazhdim afisin dëruar, ashtu si që kemi edhe temen, a mundet pak në pikat të shkurtër të nga të regoni, qka është udhëzimi dhe qëfar keni për qëllim me të? Pra, kjo që thamë, fillimisht fletë për udhëzimin në botën moderne, pra ku është pozita e udhëzimit në kohën tonë, në botën tonë të zhvillimit të madh shkencor. Për të treguar se ç'është udhëzimi dhe ç'kemi për kuptim për të, dua të sjell një ilustrim të thjeshtë. Udhëzimi, siç e paraqet edhe një sheh i madh, një dietar i madh, Ali Tantau, i thotë, udhëzimi i ngjason një udhëtimi në të cilën ke dy rrugë. Në rrugën e parë është që është një rrugë me gurë, e parregulluar, me baltë, me moçale, një rrugë plot vështirësi dhe e sheh njeriu se është një rrugë shumë e rëndë. Por në të ka një shenjë në fillim. Dhe ajo shenja thot, edhe pse kjo rrugë është e vështirë, kjo do të çojë në destinacionin të cilin e kërkon ti. Dhe ka një udhë tjetër, ai udha tjetër është asfaltuar, për rrethit ka lule, si ato rrugët e bukura që i shohim në Perëndim kur shkojmë, që të lakmi ti shikosh. Gjithçka është në formën më perfekte. Mirë, po në fillim ke një shenjë. Të thot, në këtë rrugë, edhe pse është e bukur, nuk të çon në destinacion. Natyra njerëzore si është e prirur, çfarë është e prirur të zgjedh? Natyra njerëzore është e prirur të zgjedh këtë rrugën e mirë. Ky është një instinkt i brendshëm njerëzor, instinkti i natyrshëm i mbjellur nga Zoti, që njeriu tenton ta zgjedh të lehtën çdo herë. Brendësia e njeriu tenton ta zgjedh të lehtën. Mirë, por në këtë hapësirë, në këtë mundësi, në këtë rast vjen në shprehje mendja. Roli i mendjes te njeriu kush është? Mendja është këshilltar i njeriu. Mendja nuk ndërmer veprimet. Veprimet i ndërmer një sistem tjetër i vendosur brenda zemrës, ajo që në terminologjinë islame quhet kalb. Dhe me këtë kalb nuk kemi për qëllim zemrën si organ që pumpon gjak, por diçka tjetër. E mendja si këshilltar këtu është prej rolin e vet. Dhe fillon të i bëj analizat. Si këshilltar, mendja është një këshilltar i besueshëm, sepse çdo herë i nxjerr pasojat. Ja jep njeriu të rezultatet që mund t'i vinë si mundësi dhe ja nxjerr njeriu. Nëse do zgjidhni me instinktin ton, atëherë ne detyrimisht do ta zgjidhim atë rrugën e mirë të bukur. Por nëse zgjidhim me mendje, atëherë ne do ta zgjidhim të rrugën e vështirë. Pse? Sepse mendja na mëson një diçka që është shumë e natyrshme. Si shembulli i atij studentit që qëndron në shtëpi me familjen mbrëmjeve dhe ata të gjithë janë duke u kënaqur, shikojnë televizor, bëjnë muhabet dhe ai të nesërmen ka provim dhe duhet të largohet që shkojnë dhomën e vet që studioj. Është shumë e vështirë për atë që ta lë këtë ngrohtësi brenda familjes dhe të shkoj të izolohet. Mirë, po rezultati i asaj që do t'i vi pas provimit nëse kalon suksesshëm, do të bëj që gjitha ato vështirësi t'i harojt. Ose si shembulli i ilaçit që në fillim kur e konsumon është i hidhur, nuk të pëlqen. Mirë, po me gjitha të rezultati që t'jep të knaq. Ose një njeri i sëmur që duhet t'u largohet disa ushqimeve të shishme, si për shembull diabetikët, duhet t'u largohen disa ushqimeve që i kanë shumë për qejf. Mirë, po rezultati që do t'i vi është shumë i kënaqshëm për të. Ky është kuptimi i ajetit të Zotit që thotë wahedeinahun nejdein. Ne ja e udhëzuam atë në dy rrugët. Ja dham atij të dyja këto rrugët. Dhe këto dy rrugët, të cilat Zoti ja dha njeriu, vinë pasi ka ardhur tek ai mbjellur një instinkt tjetër, një diçka tjetër e brendshme. Kush është kjo? Kjo është njohja e të mirës dhe të keqes.
këtë ne e kemi natyrshëm në vete. Dhe kanë këtë jo vetëm njerëzit. Këtë e kanë nëse është për të çuditur, po e kanë edhe kafshët. Ja një shembull i shkurt për të ilustruar. Nëse ja jep macës një copë mishi, macja si krijesë do ta hajë para teje me kënaqësi dhe nuk do t'ik. Po nëse macja e vjedh mishin, çfarë do të bëj? Nëse e vjedh mishin, do t'ik, do të largohet diku, do të shihet dhe do ta hajë. Pra ky instinkt i dallimit të mirës dhe të keqes është i mbjellur te gjitha krijesat dhe detyrimisht edhe te njeriu. Prandaj mendja vjen këtu në shprehje që t'i tregoj se kë duhet ta zgjedh nga këto dy udhë. Ky është udhëzimi shkurtimisht. Këtu duhet të ceki një segment tjetër. Ska dyshim se ne e promovojmë lirinë e njeriut. Njeriu është i lirë të zgjedh. Ndërsa nga ana tjetër shohim hadithe të cilat të përcaktojnë udhëzimin e njeriut apo edhe ajete ku Zoti thotë Zoti udhëzon këto dhe e qonë në devijim këdo. A mund një sqarim të shkurt mes lirisë dhe njeriut dhe përcaktimit? Pa dyshim, këto ajete me të vërtet kanë krijuar, bile kanë qenë shkaktare dhe në krijimin e shkollave filozofike, si ato shkolla deterministe, xhebrijet në islam. Mirë po realisht, nëse ndalemi t'i analizojmë, janë shumë të thjeshtë. Për shembull për ajetet, Zoti thotë në shumë ajete se Allahu e uzon këtë doj, dhe me këtë ka për qëllim këtë doj uzimin. Pra kush do të uzohet, Allahu fuqi plot e uzon atë. I kthehet njeriu këtë doj. Njeriu je shak kthehet për njeriu, jo për Zotin. Ky është i pari. E dyta është një interpretim tjetër, po gjithashtu që mban, është se Allahu ka dashur që me ligjet e veta, të cilat i ka vendosur ai, ta uzoj këtë doj bazuar në këto ligje. Dhe këto ligje kush janë? Që kush e kërkon uzimin, do t'ja jap Zoti uzimin. Sa u përket ajeteve. Në aspektin e haditheve ka diçka që ndoshta është pak më problematike, si ajo që përmendet në hadithin e transmetuar nga Ibn Mes'udi, se kur vjen meleku në 40 ditëshin e parë, që është më i sakti kur ja jep shpirtin njeriu, dhe i thot urdhrohet me katër fjalë. Bi ketë bi riskihi wa ajalihi wa shakiju në usaid wa ameli, të urdhrohet të jashkrua i risku njeriut e gjelin, a do tjetë fatkeqa fatlum dhe të punët që do t'i veprojnë. Mirë po këtu duhet të kuptohet një diçka të fakti i shkruarjes. Çdo gjë është e shkruar, në besimtarët besojmë detyrimisht se çdo gjë që vjen nga Allahu fuqiplot është e shkruajtur në librin e ruajtur. Çdo vepër që veprojmë, çdo gjë që na ndodh. Mirë po, pyetja që shtrohet këtu është, a ndikon ky shkrim që të na detyrojë neve të zgjedhim? Pa dyshim se nuk ndikon. Shembulli i shkurt, si shembulli i një babai me tre fëmijë të vet. Nëse vendos që secilit nga fëmijët t'i jap nga një shumë për 100 euro shembull. Dhe u jep dhe thot me vetvete dhe bisedon me gruan dhe i thot: "Këti djalit të parë që ja kam dhënë këto 100 euro, ky është një tip më ekonomist dhe do t'i ruaj parat, sepse mendon të investojnë në të ardhmen." Djali i dytë thot është pak më i lëzdruar dhe ai mendoi se do t'i harxisë të gjitha në qejfe me shokët. Ky djali i tretë ka qejf shkencën, ky do blej libra. Sa është probabiliteti që babai t'ia ketë qelluar? Është shumë i madh. Pse? Sepse e njeh djalin e vet. Po për Zotin që di çdo gjë, që di çdo gjethe që pikon nga drunjt, e di çdo gjë që ka brenda njeriu që është e fshehur dhe që është e dukshme, padyshim se edhe Zoti e do, e di atë që është brenda njeriu. Dhe ky babai pas një jave nëse i teston fëmijët, do të dalë se me të vërtet kanë vepruar ashtu siç kishte thënë ai. Po a ndikoi fakti që babai e dinte të zgjedhja e fëmijëve? Nuk ndikoi. Fakti që Zoti e di se si do të përfundojmë ne, nuk ndikon në përgjithjet tona. Pra ne kemi vullnetin e lirë që të zgjedhim cilën rrugë të duam. I nderuar e fyes, në vazhdim kishim pas qejf të na tregoni sot si t'ja bëjmë udhëzimin, si ta kuptojmë atë, si ta zbatojmë atë. Për shkak se e shohim se jeta është shumë delikate dhe njerëzve u duhet kish shpjegim. Shumë e vërtetë dhe një pyetje mendoj se është një pyetje mjaft e qelluar, parë nga pikpamja se sot ballafaqohemi me shumë sfida që në kaluarën nuk kanë qenë prezente. Dhe sot ai instinkti që e përmendëm që njeriu ka qejf të zgjedh rrugën e mirë në fillim, që është një instinkt i mbjellur, sot ky instinkt është duke u fuqizuar me të madhe në çdo aspekt që e shohim, në reklamat, në mediat, në çdo fushë që jetojmë, këtë instinkt janë duke e promovuar. Sot është shumë e vështirë të gjesh media si për shembull televizioni Globi që mundohet të promovojë të mirat. Është shumë e vështirë dhe janë të ralla këto media. Sot do t'i gjesh shumicën e medjave që janë të fokusuara në këtë aspekt. Mirë po, kjo nuk do të thotë se është e pamundur. Edhe pse natyra njerëzore është e tillë që e pranon më lehtë të keqen bazuar në këtë instinkt. Natyra njerëzore është për shembull si një rezervuar i madh i vendosur në majët të një kodre. Për ta derdhur ujin e rezervuarit e ke shumë të lehtë. Vetëm duhet që të shposh një vrim poshtë ti dhe i gjithë uji do të rrjedh. Po për ta marr atë ujë për ta çuar lart në rezervuar,
duhet shumë mundim, duhet të instalohen pompa të ndryshme, duhet të mundohen shumë njerëz për ta çuar ujin lart. Ashtu është edhe njeriu. Për të e keqja vrapon ashtu siç vrapon ai uji për të ikur, por për të e mira duhet shumë mund për të detyruar nefsin që të bindet. Një shembull tjetër gjithashtu shumë i mirë është se natyra njerëzore është si të rrokullisësh një gur të madh nga lart një kodre. Një njeri mund të rrezojë, vetëm duhet ta shtyjë pak dhe më një herë graviteti do ta tërheqë, ta çojë të poshtë. Po për ta çuar atë gurin e lart prapa ku ishte, duhet shumë mundim, duhen shumë njerëz. Daveti është ky. Për ta bërë davetin që të jetë i lulëzuar në zemrat e njerëzve, duhet mundim, duhen njerëz, duhet bashkëpunim, se nuk mund një njeri i vetëm që ta bëjë. Andaj, kjo është edhe pika në cilën duhet ne të fokusohemi. Kisha dashur për në fund një këshill për gjithë besimtarët që janë duke agjëruar në këto ditë. Për të gjithë besimtarët, vëllezërit dhe motrat e nderuara që janë të përkushtuar në këtë muaj të Ramazanit, unë do kisha dashur të jap këtë mesazh, që ndërlidhet me atë që e përmendëm me natyrën njerëzore. Unë dua që të kërkoj nga të gjithë që të fokusohen në dy pika kryesore. Pika e parë është që të mos ta bëjnë udhëzimin ekskluzivitet të vetën. Të mos ta bëjnë udhëzimin ekskluzivitet vetëm për veten, por ta shpërndajnë dritën me të cilën Allahu ka ndriçuar zemrat. Ky është zeqati i udhëzimit. Zeqati i udhëzimit është përpjekja për të arritur ajo që të ka kënaqur ty, për të arritur tek të tjerët. Prandaj pejgamberi alayhis salam kur e përshkruan sevapin e madh që ka të udhëzosh dikë tjetër, e përshkruan me diellin. Pse bën këtë? Që të tregoj se udhëzimi është një dritë që e ndriçon zemrën. Dhe thot i thot Aliut radiallahu an, thot të uzoj Allahu me ty dikë, të jesh ti shkaktar që Allahu të uzoj dikë, shkaku yt është më mirë se sa të kesh në pronësi çdo gjë që ka mbuluar drita e diellit. Pra çdo gjë që ka mbuluar drita e diellit, miliardat e trilionat nuk kanë vlerë te Allahu se sa sevapi i uzimit të një njeriu. Dhe e dyta është që të fokusohemi gjithashtu në interpretimin e drejtë të udhëzimit. Tu largohemi fanatizmave dhe tu largohemi keq interpretimeve që na bëjnë shumë më shumë dëm se sa dobi. Ne kemi nevojë që të thirrim njerëzit për tek udhëzimi, që të ndriçojmë udhët e tyre, por nuk kemi nevojë ta bëjmë këtë me metodat dhe format e gabuara. Këto dy janë mesazhet e mia për të gjithë shikuesit që na ndjekin këtu në TV Globi dhe shpresoj që Zoti do na bëj prej atyre që dëgjojmë fjalën dhe ndjekim atë në formën më të mirë. Shpresojmë inshallah. Në fund të afisit nderuar lutim Zotin që ju shpërblej për çdo fjalë. Faleminderit shumë. Me shpresë do të kemi përsëri mysafir në emisionin tonë. Inshallah gjithsesi do jetë kënaqësi. Shumë faleminderit edhe ju, Allahu ju shpërbleft. Të nderuar televizionistë, këtu është edhe fundi për emisionin e sotëm. Deri në emisionin e radhës. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.